Të dashur miq të Health Matters, mirë se vini edhe në një epizod të radhës. Sot mysafir në studio kemi urologun e njohur Dr. Taner Yusuf. Me të kemi biseduar për infeksionet e ndryshme urologjike, gurrët në veshka, infertilitetin dhe shumë çështje të tjera. Ju ftoj ta ndiqni intervistën. Të dashur miq të emisionit Health Matters, sot në studio kemi të ftuar njërin ndër urologët më të mirë në vend, Dr. Taner Yusuf. Faleminderit për intervistën. Faleminderit juve për ftesën. Doktor Taner, fillimisht na trego cilat janë problemet më të shpeshta urologjike që kanë pacientët kosovar. Probleme më të shpeshta urologjike janë nisin pe infekcioneve banale, që prin infekcionet e fshikës urinare edhe gjithë sistemit urinar. Pastaj, Kosova është një vend endemik, që nënkupton një vend karakteristik për paraqitjen e gurëve në sistemin urinar, edhe ato qysh në veshkat në të dyon, në kanalet dhe ma poshtë edhe në fshikën urinare. Në ekspanzion, pra në rritje shumë, janë edhe probleme të kancerit, po ashtu të gjithë sistemit urinar, të njës pej veshkave, kanaleve urinare, epitelit që janë pak matral për gjithësi, po paraqiten, fshikës urinare, dhe prostatës, sidomos fshika urinare po prin dhe është në rritje. Tjetër kemi shumë probleme edhe me infertilitet, dhe më thonë kemi shumë qifte që nuk kanë mundësi me bo fëmi, edhe kjo është në rritje. Problemet po ashtu me disfunkcionet seksuale janë në rritje e kështu me radhë. E përmendet problemet me gurë, ndalimi pak, si formohen gurët në veshka dhe si ti parandalojnë formimin e tyre? Ekzistojnë do faktor që parandalojnë formimin e gurëve. Nëse që ato faktor jonë shumë prezent në organizëm, ju mundini që ka doni me hangre, që ka doni me pi, me gjithate s'ka me arterit e formimin e gurëve, por se gjithdim, organizmet dalojnë të do persona është insuficient, do me thonë nuk ka mjaft këta faktor. Po ashtu edhe mundësia të stornimit, do me thonë të ndaljes dikun të urinës në sistemi urinar. Pa, pra, nuk është gjithdo gja ideale, si që është në për fotografite organeve në libra, janë do deformimet vogla, ku formot një gjep, ku mundet me mbet urina, edhe aty formot bërthama, kur bashkon të gjitha këto faktort, formon ngur, bazën e kanë kalciumin, pra ushqimet me mate për kalcium, që në rend par qumshti edhe prodhimet e qumshtit, pagës favorizojnë këto. Normalisht edhe tjetra tash nuk mos konzumimi mjaftushëm i langjeve. Në rendin e par ujit, po ashtu e favorizon paraqitjen e gurëve. Po si bëhë trajtimi i gurëve në veshka? Trajtimi i gurëve në veshka janë i spej përdorimit barnave, por shpesh kemi nevoj edhe për intervenimet ndryshme. Normalisht kjo më varët pej vendit ku është formu guri, a është në veshk, a është dikon në kanal, na e quim ureter. Kanalet që e lidhin veshkën me fshikën urinare, apo në vetë fshikën urinare. Tu njës pej thymjes gure, tentojmë normalisht me sa ma pak agresivitet, me sa ma pak dhunë, kushtimisht të thëme të zgjedhin problemet. Pra ndaj kemi aparatin cili quët SVL, Extra Corporal Shockwave Lithotripsy, është emërtimi i plotë e kësaj metode. Pra thymja e gurëve nga jashtë, ku një aparat emiton do rezë elektrohidraulike, drejtohën drejtim gurit, tentohët të coptohët gurit, të zvoglohët sa ma shumë që pacienti pastaj në përmjet kanaleve, rrugve normale, urinare ta hedhë ato poshtë, jashtë. Pastaj kemi edhe intervenime të mbyllura, që si që janë URS, dhe më thonë, URS-i është
ndërhyrja me kamerë në kanalin urinar deri te veshka, ku nëse është në kanalin urinar tentojmë me thy me një energji nga jashtë dhe grimca me qitë jashtë, ose mrim deri te veshka dhe të njajtën e bojmë aty. Po tash këtu normalisht varet për i teknologjisë, ekziston uresi fleksibil që na mundëson ma tepër mundësi, dhe më thonë, kur ndërhytën në veshkë, koka e fleksibilit levizë, ashtu që mundemi edhe në pozitat të ndryshme me e po, gurin edhe me vepru edhe ato rigjit, fatke që është na në Kosovë, ndë ma tepër e kemi që ato rigjide, po bujmë ato. Pas taj me rol, ekziston edhe PCNL, apo ndërhyra nga jashtë, kjo është veç ndërhyrje, por buhon prerjet, apo ndërhyrje dvogla, për një centimetr ndoshta, dhe format aksesit, dhe më thonë, hyrja drejt për drejti në veshkë, ku në përmjet apet aparateve të posaqme, arim me vizualizu, me pa gurin, pas taj ato me thy dhe me shpërlo, me nxirë jashtë. Madje, ekzistojnë edhe operacionet hapura në do situata, cëllët po ashtu janë në mënyrë, një pej mënyrëve të mjekimit burve. Po që ka i shkakton infekcionet në traktin urinar të meshkujt edhe të këfemrat? Bakterjet e shumë ta shkaktojnë infekcionet sistemit urinar. Ma edhe populli ma shumë ka një për që atë shërihje e koli e famshme, enterobakter e tjera e tjera, por është gam e gjërë të bakterjeve cëllët shkaktojnë infekcione. Do njëherë të raldjen e ndëgjene mundët të një dopsim organizëm me transmitu infekcion në sistem urinar. Ma tepër janë nga jashtë ascendente. Këtu të infekcione prinë pakës femnat. Femnat si zakonisht janë gjinia ma e fort. Unë shpeshtëm në këtu mashkët janë nështë fizikisht ma të fort, por kjo nën kupton që mundemi me qu peshat randa, por që ndryshmeria kundra smundjeve është pakës ma e madhe të femnat, por që është një pik ku ata kanë një dopsi fshika urinare, është një vend të dopsi përshka kanë anatomisë. Uretra, që ajo kanali i jashtëm që e lidhë shikën urinare me jashtë të femnat është i drejtë edhe i shkurt, afërsia gjenitaleve, organeve gjenitale, afërsia e zorës e trash, e bën një ambient ku infekcione shumë letë mund mu transmitu në kanal në shikë urinare, pra ndaj cistiti, ashtu quajturi, infekcioni i e fshikës urinare të femna të është dikon 50 herë, varsisht të autorëve, do autorë jënë qaqë radikat të 50 herë ma shpeshta se të mashkujt. Kjo nuk është 50%, po 50 herë ma tepër. Dhe si zakonisht, po thëmë, transmitut. Gjatë verës e kemi infekcionet pakës ma të shpeshta, për shkak të pushimeve verore, përdorimi i pishinave, saunave, detit, peshqiret, ashtu, etjera, etjera. Edhe këto pakës favorizojnë me këto, s'po thëmë kërkujnë e mos shkonin pushime, por pakës ma me vëmendje ku e tek. Ja. Flasim pak për dërë problemet më të shpeshta, ndoshta që i kanë moshat pak ma dy vjetra, urinimin e shpesht gjatë në atës, edhe ajo në shenja të ndo një problemi shëndetësor, edhe si do t'i trajtojmë ato? Po, të moshuarit tash veç erdhëm të një problematika cilë është ma shprehur të gjinia mashkullore. Prostata, cila faktikisht është një organit cilë është një gjëndër të cilën kanë vetëm mashkujt edhe gjindet nërë fshikë urinare. Ashtu që
uretra, kanali që e përmenda parëzit që e përqën fshikën, këtë bre urinën, pej fshikës urinare në jashtë, faktikisht kalon në për prostatë dhe del jashtë. Faktikisht, çdo ndryshim në prostatë mundet me ndiku në kualitetin e urinimit të moshkët. E tash, së dhe të janë ato ndryshime, ashtu quajtur hiperplazioni benin të prostatës, cili ndodhë. Do me thonë që kjo është një proces i pashmangshëm të moshkujt, që nënkupton rritjen e prostatës. Kjo, si zakonisht, ndodhë të moshrat 40, 45, 50 e tutje pak ma shprehur. Nuk ka një logik, edhe këtu është që është shumë individuale. Dhe paraqitja e problemet të disa persona mundet më konë shumë ma heret, të disa shumë ma vonë, por më paremisht paraqiten. Një prej karakteristikave kryesore është urinimi gjatë natës. Na e pysim pacientin të cili dyshojmë në ndryshimet e prostatës, qysh është urinimi natën, nësa herqohët, a është vrushkulla e plot, a është e shkurtume, a urinon pika-pika, a duhet me prit para se me njës urinimi, apo duhet me prit në fund urinimit që të zbrazët fshika dhe problemet të tjera. Normalisht nuk është vetëm problematika e prostatës dhe problemet të ndryshme, si zakonisht në lidhe me fshikën urinare, edhe të femrat të shkaktojnë urinimet të shpeshta, urinimet të natës, infekcioni që masande atër shoqërohen edhe me dhimbje, djekësime e tjera. Por ato rastet me gjakderdhje, si duhet të veprojme dhe kur duhet të alarmohemi që diçka po ndodh me shëndetin tonë? Shumë bukur, po, paraqitja e gjakut për ne, urologët në urinë, është gjithmonë një simptom, një shenjë që shumë me seriozitet duhet të trajtohet. Kjo nuk do të thotë që gjithmonë është tragjike, kjo nuk do të thotë që gjithmonë e kemi shumë problemi në madhë. Por, pa tjetër, na qanë mendjen të shumë do të këqia, ashtu që duhemi më marë me seriozitet. Mundet më konë edhe një epizod një lindimit apo një infekcionit që përmenda infekcionit të femnat, për shambull, të infekcionit shumë të shprehurat të fshikës urinare të femnat, është një diskomfort shumë i madhë në vrushkullën e fundit. Ka përfundimi urinimit, është një dhimbje pakës matë madhë, një djekësim pakës ma i madhë, në disa raste del edhe gjaku. Në këto raste na nuk brengosim shumë se lidhet me infekcionit. Ose të moshkujt ndo njëherë paracitet dhe mundët me pëlcit të moshkujt të cilët dyshojnë të prostata, eventual që një lendim ndo një enës të vogël gjakut mundët spontanisht me ardhë, mu paracit si gjak dherë dhe pastaj edhe mundalë. Mundët mu konë simptomi i prezences të gurve në sistemin urinarë, që po ashtu e lendojnë pakës strukturat mrenshme dhe paraqiten. Por, ku është problemi, që ka na nuk kemi dëshirë? Një pej simptomave kryesor, një pej shenjave kryesor të tumoreve në sistemin urinar, është paraqitja e gjakut. Në çdo nivel, edhe në nivel të veshkave, në ureter, kanaleve pra, edhe të fshikës urinare. Shpesh, nëse gjakderë paraqitet pas dhimbjeve, edhe nëse ka pacienti konstatojmë gurë, mundemi me lidhë për atë. Por, kur pacientat në vinë dhe në thunë që u paraqit një farë gjaku, po doktor, unë s'kam dhimbje, s'kam kur farë shqetsimi, nuk kam pas kur farë nga cmimi, ashtu, në atër mas shumë ti. Brengosëmi, pacienti e lidhë ndështë a gjithmonë problemin, madhësin e problemit me paraqitjen e dhimbjes, por këtu nuk ka një reciprocitet. Ndo njëherë probleme shumë të mdhaja shëndetësore vinë pa asë një dhimbje. Edhe atër na duhet të shumë mirë të diagnostikojmë mos është prezenca e tumorit në ndo një nivel të sistemit urinarë. Qëfar hapa mund të ndërmarin individ për të ruajtur një shëndet të mirë urologjik?
edhe për mi parandalu problemet e zakoshme. Pra për lidhe me këto që tha ma herët, që jo vetëm dhimbja alarmon diqka. Po, tashma u bo, po më duket edhe dal ka dale, po vendosët ajo vetë, ajo vëmendja, ajo dhia, vetë dhia të populata që duhet të kontrolohen edhe pa dhimbje, duhet të buhen kontrolat periodike dhe të konstatohen do gjana ma herët. Jetë e shëndetshme, që ka nënkuptan, do me thonë, gjumi, pushimi, puna, të gjitha këto të janë të koordinume shumë mirë. Ambienti pastër, ushqimi, konzumimi i ujit, këtu po dështojmë, konzumimi i ujit është shumë i rëndësishëm të gjitha lëndjeve, por ujin po e veqojmë, mundet me parandalu probleme të mëdhaja. Doktor Taner, me që jemi në stinën e verës, temperaturat të larta, si duhet të mbajmë trupin të hidratuar? Shumë një detalj e rëndësishëm. Hidratimin në nas një stinë, s'po e mbajmë si duhet, shumica për i neve, por konsumimi ujtë, shumë e thjeshtë. Do me thonë, konsumimi ujtë mjaftushëm. Të kemi pa që frekuenton shumë konferencat që kanë temë shëndetin në riprodhues. Edhe, qëfar duhet kemi parasysh para planifikimit të një shtatzanie? Qëfar duhet ketë parasysh një mashkull dhe një grua? Edhe, faktikisht, shëndeti është i përgjithshëm. Na duhet të jemi përgjithsi të shëndetshëm, që të planifikojmë familjen. Qiftet që planifikojnë fëmi, si zakonisht janë tri. E dim që koha në jetën e njëri është limitume atër kur është fertil, dhe më thënë kur mundet me pas qifti fëmi, dhe në atë periull, parevisht, duhet të kontrolohet për prezencen e smundjeve hereditare, diçka që trashëguese, me eliminu infekcionet, me bu check-upin komplet internistik, që nënkupton zemra, mushkënitë, ashtu, me bu një kontrologjike gjithësisht ginekologjike, që të shofim në qka është situatë të grua formimi organeve. Ndë njëherë, jomë shumë gjana që nuk shifën jashtë, por mranda janë formimi i mitrës. Të njerë, egzistojnë format të ndryshme të mitrës që nuk lejojnë shtatzanin, apo shtatzania ndollë, po masandej nuk mundët më që deri në fund. Thash, eliminimi infekcioneve, gjendja dhe mentale, më konë mirë, dhe më thonë, një që ka përgjithshëm është i mirë se ardhur para planifikimit të familjes, e tash, ku po hasim në probleme, po hasim në probleme të mosha, dikur qiftet jënë martu shumë ma heret, dhe rinia është ma e favarshme për shtatzani, dhe thonë qiftet ma treja, me që to, nuk po thomë, martoni shumë heret, por ndë një her tashtë ma e kemi edhe do martesa mjaftë të vënuara që e vështërsojnë pastaj edhe shtatzani. Si pas jush, cila është mosha? Shifni, janë disa qëndrime, për shambull, për një femër është shumë mirë të ketë shtatzanin e parë deri në moshën 30 vjeqare. Me kryni shtatzani, pastaj edhe tjerat, por mos me te i kalu qatë limit. Kjo nuk do të thotë që na kemi 32-35 vjeqare që shumë letë mjesin shtatzane, por
do punime thujnë që ajo pjatëshmëria, ajo mundësia e ngjeljes shtatzone, dal ka dale zvogluot. Ashtu që te mosha 35, veç është një ndryshim mjaft ma i madhë se të një 25 vjeqare. Do punime kom hasë ku mundësia ngjeljes shtatzone 25 vjeqarës është mbi 50% ma shumë se një 35 vjeqarës. Që pra po thëmë, nuk nënkupton që edhe këto 35 vjeqare nuk jesin shtatzone, por vështërsohët. Pej 35 drejtim 40-ave, kjo gradualisht hala ma të i përbjen, mas 40-ave, unë po thëmë pak si bingo, bon, ama shumë ma fështirë. Tash të mashkujt pakës malet me gjithate në vitet të fundit, në vitet, kur thomë për vitet, në nënkuptoj 10, 15, 20 vitet të fundit, ka ramje kualitetit qelizave të spermës, kualitetit të spermës drastike, jo vetëm të na, që kjo është problemi botror, por është transmitu edhe të na, ashtu që na kemi shumë pacienta me probleme të kësiloj, dhe më thonë, me shtatzani. A ka shumë meshkuj në Kosovë me probleme të sterilitetit, veç e përmendëm, po që ka shkakton atë? Po ka, në që është në botë edhe të na gjdo gjë ambient i ndotër, jo vetëm i ndotër nga aspekti papastërtis, infekcioneve, ashtu, por na tash e kemi edhe shumë jemi mësu në teknologji. E kemi shumë radioaktivitet, e kemi shumë këto valet elektromagnetike, si cili kemi ka një apo dy telefona në gjep, laptopin, tabletat, ashtu, vendet ku punujmë me plot kompjutera, televizora e tjera, do më thënë wirelessa, kërë qëto, shumë negativisht po ndikujmë. Pastaj, një pejsenëve esenciale që e manë shëndetin njëriju të ushqime, na e kemi ushqimin e ndotur, si e ndotër, shumë i përpunuar, ma është lujt me genetikën edhe të grunit, misrit, krejt, pastaj të pëmve, përimeve. Kur themi, hajde po ushqehemi shëndetshëm edhe hajmë pëm përime, mira më ku me i gjithë ato pëm përime që janë të shëndetshme, se shumë bukur po doken në vitrinat të dugojve. Por nuk janë shëndetshme. Po ashtu vlenë edhe për mishrat e asi. Pas taj stresi, që po ashtu po na kaplon krejtve, dhe shumë faktor të hirtë kanë bo që organizata botërore të shëndetësis me organizatat urologjike, disa herë kanë rivalorizu kvalitetin e spermës, deri sa na para 30 viteve, konsiderojshim që në 1 ml të spermës, longu spermatik, du të egzistojnë 40-60 milion spermatozoide. Sot ma që kjo, na po konsiderojmë që është normal nëse ka 15, sepse dikur gjithmonë janë marë mesatarët. Prandaj, mesatarët atëherë, jo në konë që ato, dherin 60 milion, tash kur po e gjemë që është 15, po në konsiderim që është normal, që po në nënkupton që edhe me 15, në 1 ml, jep mundësit mira për shtatzani, por në shumë raste në asë kemi asë që ato. Prandaj, është vërtet që edhe na në Kosovë kemi problemin e sterilitetit, e infertilitetit që qysh na e thujmë edhe mashkullore dhe femror shumë të shprehu. A kanë më shumë kësot e lashe femrat apo meshkujt? Dikun është 50-50. Po screeningu, kur edhe si përdoret në infertilitet? Screening? Metoda screening, kur përdoret dhe si? Të shifni, screeningu është hullumtim, tash për qëfar po flasim, është shumë me rëndësi
qa po skrinojmë. Në më thonë, diri sa, për shambull, rekomandohet për të mashkujt për prostat, për i moshës 45 vjeqare, të bojnë një herën vit analizën që quhet PSA, edhe një ultraza, në mënyrë rutinore. Në që, pse kjo, për gjetje të hershme të karcinomave të prostatës. Dhe ajo që ashtu rekomandohet. Tash, për gjdo lami, po thëmë, për gjdo problematik urologjike, janë do rekomandime në moshat të ndryshme që atë bojmë. Qka përgjithshëm, qka mundemi me thonë është, ato qka përmendëm edhe për para në bisedën tonë, që të bojnë kontrola rutinore vjetore apo ndositata edhe matë shpeshtë. Cilat janë faktorët që ndikojnë suksesin e IVF-it në moshat e 40 plus për një shtacani? Do me thonë, kjo është një problematikë. Shefni, kvaliteti qelizave po bjenë. Qelizat si spermatike ashtu edhe oocitet, apo qelizat vezë dhe gratë janë shumë problematikë. Dhe mosha po e bënë dvetën, tashë qajo apet nuk kemi një unifikim, këto që është jetën jënë individuale, zdo femën e ka një vitalitet dë vetin, do njëherë na nuk e kemi qelizat vitale edhe të 25 vjeqarja për problemet të ndryshme. Por natyra e ka bo që të moshuarët, të pacientet manë mosh, kjo është një proces fiziologik edhe po dopsohën, ashtu që këto si zakonisht kolegë tonë, gjinekologët, të cilët miren me in vitro fertilization, me fertilizimin artificial, e vlerësojnë. Doktor Taner, që është metoda SVT dhe a e bëni ju këtë në Kosovë? Po, metoda SVT është prapë të themë extracorporal shock wave therapy. Shumica po përdorët për rikuperimin të disfunkcionit erektil, të problemet fuqisë seksuale të mashkujt. Është një metod relativisht e re, nënkupton prapë valet elektrohidraulike, ose ideja ka lindë pej thymje së gurve, por ato ajo energjia është adaptu, është zvoglu, është fokusu ashtu që mundemi me përdorë për shërimin, për kurimin të problemeve me disfunkcionin erektil. Qka është? është një aplikator, do më thonë një kokë, pej të cilës dalin këto valet elektrohidraulike në formë goditjeve. Faktikisht njëhet e dhe zhurma. Aplikohet drejt për zdrejti në organin gjenital të mashkujt në 5, gjithësisht 6 pika, ku është ideja që të veprot drejt për zdrejti në kvalitetin e vaskularizimit, të enet të gjakut, ku ato rivaskularizohen, do më thonë, kur ka do plaka, kur ka do probleme, ashtu, faktikisht vjenderi të riparimi i këtëre endë gjakut. Thuhet që bote edhe neoangiogenes, do më thonë formohet edhe endë gjakut të reja, edhe nëzitën formimi e do qelizave të ndryshme që veprojnë pozitivisht në kvalitetin e funksionit erektil të mashkujt, pse po e potencoj gjakun, sepse funksionimi, do më thënë, arritja e ereksionit faktisht drejt për drejt është lidhne me mbushjen e organit me gjak edhe robrimit që ati gjakut në mrencin organit që të ruhët fuqia. E pra, SVT është një pej metodave, normalisht
cila rekomandot. Kosovën e kanë kapluar temperaturat të larta. Këto rrezet të diellit, përveç rrezitjes, mund të shkaktojnë edhe dëme serioze në trupin e njerëzit. Për të diskutuar se si duhet mbrojtur ndaj tyre posaçërisht personat me kancere të lëkurës, kemi zhvilluar një bisedë me kirurgun plastik Dr. Korab Berisha. Ndiqeni kronikën. Faktori më dëmshëm këto ditë të nxehta është ekspozimi ndaj rrezeve të diellit, rrezeve ultraviolet, si dhe përdorimi i kremave të ndryshme jo të patentuara ose fabrikuara, ilaçe të ndryshme, krema të ndryshme popullore që pacientët zakonisht që kemi pas edhe kohëve të fundit djegje, janë lyme ato dhe kanë shkaktuar domethënë djegje të thella për shkak të ultravioletit në klinikën tonë. Mbrojtja duhet të bëhet me krema SPF. Të shkaktarë kryesorë është ekspozimi ndaj rrezëve të diellit, rreza ultraviolet pra, si dhe predispozita familjare ose genetike, po ashtu edhe sistemi imunitar i komprimituar ose i dopt. Te melanoma maligne që është kanceri më agresiv, domethënë, luajnë rol shumë predispozita familjare apo genetike. Kështu që duhet të shiqur anamneza familjare. Cilët janë njerëzit më të rrezikuar nga kanceri i lëkurës? Po njerëzit më të rrezikuar janë ata që kanë predispozita, siç e theka edhe më herët, gjenetike familjare. Njerëzit me klasifikim të tipit të lëkurës që është Fitzpatrick 1 dhe 2, të tipet të lëkurës që janë bjondet me sy të kaltërt, apo edhe të ata që kanë domethënë që janë me ngjyrë të flokëve të kuqe ose kuqëllant janë më të rrezikuar ndaj kancerit të lëkurës. Ndër kancerët domethënë kemi bazat celulare, skuamoza dhe melanomën maligne, ndër më shpeshti domethënë është janë pacientët që vinë janë me bazat celulare, mandej dytë më për ka vendi dytë janë me pacient me kancer të lëkurës në formë skuamoze dhe sa i treti është melanoma maligne, përshka do më thonë duhet pas kujtë, sepse është ndër kancerit me agresiv dhe me të rrezikshëm, që krijojnë do më thonë mandej edhe metastaza tjera në trup. Personat që kanë melanoma dhe ata me karcinoma, se duhet të kujdesen për të gjatë verës? Dhe të melanoma maligne apo karcinoma tjerë, ata duhet të shmangë, duhet veshën në roba që janë kundër, që pengojnë rrezet e diellit, kapele dhe roba tjera. Pastaj gjithmonë të përdorin SPF 50 ose me numër sa më të lartë, varësisht prej tipit të lëkurës dhe prej përcaktimit që e bën dermatologu për mbrojtjen nga dielli, cilën tip të lëkurës dhe cilën tip të SPF-s duhet ta përdor. Kështu që rekomandohet që të bëjnë kujdes që nga ora 10 deri në ora 4 mos të bëjnë ekspozim ndaj rrezëve të diellit. Po për plagët në lëkurë që nuk shërohen dot, si duhet të reagojmë? Po, plagët që nuk shërohen, na kemi pas dhe kemi vazhdimisht pacient. Shumica janë pacient që kanë pas frikë të konsultojnë mjekun, apo kanë frikë nga kirurgjia. Grupi tjetër hinë pacient që përdorin trajtime ilaçe popullore dhe vinë shumë vonë, do më thonë, vonohen shumë në trajtim edhe në trajtimin kirurgjik, po edhe në trajtim ndaj plagës. Duhet pas kujdes, sepse çdo plagë që pacienti mendon që është plagë, që nuk po mbyllet, mund të jetë edhe kancer i lëkurës. Për ata duhet të vizituar fillimisht mjeku familjar, pastaj udhëzon te dermatologu dhe në qofse dermatologu sheh që është rrezik, atë duhet të vjen te kirurgu plastik për largim ose për marrje të mastës për biopsi. Pacientët që janë më të rrezikuar duhet vazhdimisht të konsultojnë dermatologun, qoftë 3-6 muaj apo çdo një vjet, varësisht se sa është rrezikshmëria e nishanëve apo bengav që e ka në trup. Është forma ABCDE, aja është për asimetri, dhe më thonë duhet më shqyqu nishani se a është asimetrik, mandej B është për border, dhe më thonë për kufit, a i ka kufit regullt, apo janë kufit shregullt, C është për color, për ngjyrë, duhet më shqyqu a është ka fillu ngjyrat ndryshojnë, ka kush rëmët në ngjyrë kafe, pastaj të zez, apo ka... Pastaj D-ja është diametri, dhe më thonë duhet më shqyqu me pasë në qëfar diametri edhe në qëfar sa ka ndryshu për 6 muaj apo një vjetë.
edhe e është evolution, më thonë duhet shiquar se sa ka evolu, sa, me qëfar intensiteti ka fillu të ndryshoj, ose të rritet a një shanë po bëngë. Kështu që vazhdimisht duhet për cilët, si në 3 apo 6 muaj me dermatoskop, e cila është një pajisje, cila e shëqen e detaje, si kufit, si formën, si ngjyrën, diametrin, si dhe evaluimin për një periudhë të kohore. Po diagnostifikimi fillimisht do më thonë është fillon me dermatoskop, edhe për cilët do të më po ecuria se si ka evolu kënë ndryshim, se ka fillu të rritet, ka fillu të gjakos, ka fillu të ndryshojnë gjyren. Pas taj, meret do më thonë largohet, për këta dhe kem pas gjithmonë edhe kemi biseda dhe rreth nishaneve dhe bengeve, sepse në popull do kriju një farloj miti që bengat apo nishanet nuk bën mirik. Është e vërtet, ato nuk heken, ato operohen. Kështu që ato duhet mu operu pa tjetër. Të melanoma malini, kemi raste që në trajtu me ilaqe populore dhe kam e arë në një stad ku kanë metastazu. Në pjesë dhe në organet të ndryshme të organizmi, dhe më thonë, në sintru më shkrije tje. Dhe më thonë, kanë arë në stade të vëndshme shumë. Andaj tash, me protokollet treja, në koordinim bashkë me onkologët, përflasim për kancerin më të rrezikshëm, më agresiv, melanomën, më malinje, në qofë se e zëjmë në hapat e parë, ka protokollet që mbjetesa është shumë vjeqare. Automatikisht duhet të konsultohet dermatologu, edhe në këtë rast, edhe ajë e shpinë të ne. Sfidat jenë shumë të mdha, për arsye se pacient trajtohen vazhdimisht me ilaçe me krema popullore, edhe vinë në stadet e avancuara. Mandej, edhe largimi i kancerit të lëkurës, për neve është ka ma shumë sfidë, sepse duhet edhe bërë pjesa dhe rekonstruimit. Ne kemi me disa raste, vazhdimisht në avin, që nuk kam pas sukses me ilaçe popullore dhe presin pastaj ndihmë nga ne. Kryesisht djegje solare apo djegje nga dielli bëhen për shkak të mos përdorimit të kremave që e mbrojnë lëkurën nga rrezet e diellit ose rrezet ultraviolet. Atëherë, do të thonë, kemi djegje të lëkurës prej gradës parë, 2A dhe 2B. Kemi raste të tilla që vinë edhe me krema që nuk janë të patentuara, po janë krema që janë ilaçe nëse krema popullore, siç e kishim edhe një javë më herë që e kisha një pacientë që kishte përdorur në dy ekstremitetet e poshtme një ilaç popullor, gjëja për kundër reumës dhe kishte shkaktuar grad 2B, dhe më thonë djegje thellë dy ekstremitete, duke kompromitu kështu krejt komplet organizmin. Fëmijë, mbrojtja me mirë është vazhdimisht të lyhen me faktor kunder djelit, vendoset kapela, si dhe robat të vishen me roba që jenë kunder ekspozimit të djelit dhe mos të lyhen pas orës 10 dhe në ora 4-5 pas dite. Sepse në atë ko ekspozimi, dhe më thonë, rezet ultraviolet kjo në sasima të larta. Muhamet Rama njihet si kampioni i Prishtinës, i cili ka fituar të gjitha garat në të cilat ka marrë pjesë për veteran. Besoni ose jo, ai është rreth 80 vjeç edhe vrapon ende çdo ditë për kilometra të tëra. Për sekretin e forcës dhe shëndetit të tij, ju ftoj ta ndiqni historinë e realizuar me të. Unë gjithë e kom dorë sportin, e kom dorë sportin shumë, ka Kuaç zotit të lejnë, të lindin, i jakum njës më vrapu, pa jakum njës vënë në atletik, po ma shumë e du futbolin, e jakum njës në atletik më vrapu edhe i më shku që 23 jetë pa humbje. Më ka qua federata në Itali, Lionat e Vrepjone, kanë morë pjesë 4 shtete Lionat e Vrepjone. Vrapoj 42, vrapoj 21, vrapoj që të këboshje i ka 600 metra në rrëth, unë për me bun 21 km duhet 35 rrëth, për me bo 42 km, 7 rrëth duhet me rrëshën të këboshje. Par vjetë jim konë Greqi, i konë morë 3 medalje. Vjetë jim konë Stambol, Mizmir, Shqipni, ka 3 medalje. Si vjetë e konë 7 ure konë Marzi, konë dhe të qëtë dhe gara e këshyre e federata, konë Miman, federata onë përkra, konë bu shumë, konë fitu shumë, me 4 shtete, më hinë Itali, Lionat e Vrepjone. Ka plenue
Evropa, edhe jashtë Evropë shtetet. Në Evropë nuk e në Brazil, Argentinë, të Meksika, të nuk e në Evropë, i një ato me dalje në arsë, kanë mujtë me orë kura po, orë puna në atletik, në maraton, unë i kom fituar, i kom mujtë në Evropë se me kretë 4 shtetet. Unë i veç bona gati për me fituar, këtë mi krymë punë kretë, poshtë në dritën aliti, kretarës shëzhoj veterana, aj i din gjazhgju, unë një manë, unë i veç me nej me fituar dhe i fitaj. 23 vjetë i më shkunde për në për Evropë asë një humbe se kam. Di falimin e Zotit që më kalon shnjetin dhe më kalon 23 dhe pa humbje. Se kësha mujtë më rëzuja, kësha mujtë më mujtë dikush, për Zotit e adikim falimin e jesë. Për ditë, ushtrejnë para dite, ushtrejnë mas dite, ushtrejnë me trener, ushtrejnë pa trener, imësue, me fitu gjithë e më bonë e trener, duhet më rru. Me sportista me krej se imësu pa humbje e të që shtu zbona e se nuk më i boj. Nuk më i boj. Po, ne më shku 23 vjetë pa humbje. Nuk besa asa që ku federata, që ku ministria, që ku federata të zonjës. Po, dhe në të në Facebook, unë më shku që ka që pa humbje. Po, sa ditë që hi 42 km. Po, shamë dhe kam hi njësa 42 km. I pregadit në sonë të pak, e njësa rishë pak. I e njësa ma honore më pregadit shumë, se sështë po njësa rishë pak, në akshë marësimi, se mos këshyri, bo aki gjithë ditën të hobë bëk, njëherë hobë bëk ditje. 62 kila e kanë, se në gjenaj, ta është në drejtë më ka zhu, dikur nuk gjenaj në gjenaj, ushtraj, ne se fohë, nam, em ne kom malë, se Muhammed Aliju. Fatë këtë qështë e kom njohë shumë vohën, se ta kësha njohë ma heret, kjo edhe vete të regoj, dhe më thonë, moshën 50 veqare ka fillu me ushtru, dhe më thonë, s'ka mujtë atëherë, në një arsimtara, në një profesor me zbulu në atë ku, se Muhameti është i lindën për rapime, është talent i rallë, edhe pse ja ka fillu shumë vonë, ka arrit me ju, bo, kampion balkanik, kampion evropian, disa herë kampion ndër këto shtetet e Balkonit, ma për Kosovës flasin, gjithë herë ka dalë fotos. Jam të përgadit për dogara regionale që to që kanë në bo, po jam kryesisht të përgadit për kampion evropian edhe botëror, sepse kampioni botëror dikun e ikë për 6-7 sekunda 1500 metra. Edhe na mendojmë me punën që do të vazhdojmë, mendojmë që ka me arritë edhe atë rezultat. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të shihemi javën tjetër me të tjera materiale dhe intervista interesante për ju. Mirëmbëjtje.